Përshëndetje shikuesore të Gjirokastrës, do të jemi bashkë në këtë ditar informativ lajmesh ku ndër të tjera do historia të ndiqni. Kryeqyteti shqiptar për 3 ditë me radhë do të bëhet qendra e turizmit europian. Teksa ka publikuar një video promovuese, Ministria e Turizmit Mirela Kumbaro është shprehur se një ngjarje e tillë do ta kthejë vendin tonë në një pol dinamik të zhvillimeve në turizëm. Rritja e temperaturave ka shtuar numrin e vizitorëve shqiptar dhe të huaj në qytetin bregdetar të Sarandës. Shumë vizitorë zgjedhin shëtitjet në plazh, ndërsa më të guximshmit kanë preferuar të lahen në ujin e ftohtë të detit jonë. Sezoni turistik i këtij viti do të ketë edhe infrastrukturën rrugore më bashkohore në rrugët që do çojnë drejt destinacioneve turistike. Autoriteti rrugor rajonal në Gjirokastër prej disa ditësh ka nisur projektin e rehabilitimit të disa akseve rrugore, por edhe vendosjen e sinjalistikës në ato zona që për shkak të aksidenteve janë dëmtuar. Fundjava në Gjirokastër ka qenë sërish tërheqëse për banorët dhe vizitorët falë organizimeve të larmishme kulturore që Bashkia e Gjirokastrës ka programuar në kalendarin e eventeve artistike. Filmi Një jetë me ty, regjizorit Erion Kame, ka bërë bashkë dashamirës të filmit, por edhe vizitorët të shumtë. Për këto dhe të tjera, juftoj të na ndiqni në minutat në vijim, do t'i shohim tash më gjerësisht dhe do të flasim për një event fantastik që do të zhvillohet për 3 ditë në kryeqytetin shqiptar, i cili do të bëhet qendra e turizmit europian. Për herë të parë, Shqipëria do të presë takimin e 70 të Komisionit për Europën të Organizatës Botërore të Turizmit, një ngjarje me rëndësi historike në fushën e turizmit, ku vendi ynë çdo ditë më shumë po kthehet në destinacionin kryesor të turizmit botëror. Teksa ka publikuar një video promovuese, Ministria e Turizmit Mirela Kumbaro shprehur se një ngjarje e tillë do ta kthejë vendin tonë në një pol dinamik të zhvillimeve në turizëm. Pjesë e këtij aktiviteti të rëndësishëm turistik do të jenë përfaqësuesit më të lartë të Organizatës Botërore të Turizmit, si dhe ministrat e turizmit e përfaqësues të lartë të këtij sektori nga 40 vendet e Europës. Sipas agjendës së bërë publike nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ditën e hënë me datën 8 prill do të mbahet mbledhja e 70 e Komisionit për Europën të Organizatës Botërore të Turizmit, ku do të marrë pjesë edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe Ministria e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro. E ndërkohë që një ditë më parë, Ministria Kumbaro bëri publike edhe shifrat e vizitorëve të huaj për muajin mars, duke nënvizuar se ky muaj shënon një rekord të ri në flukset hyrëse prej 1.7 milion turistësh të huaj. E ndërsa qeveria shqiptare përgatit forume botërore në funksion të turizmit, bashkitë lokale kanë nisur përgatitjen. Ksamili edhe këtë sezon do të jetë një ndër destinacionet botërore të verës, e ndërsa turistët e parë kanë mbritur dhe po shijojnë atë çfarë ofron kjo qytetë, të shumë janë ata që kanë mbyllur biletat e tyre në hotele. Nga ana tjetër, edhe Bashkia Sarand po bën një punë infrastrukturore për rikualifikimin e shumë lagjeve. Këtë vit ata që do të zgjedhin Ksamilin do të shohin një panoramë fantastike. Trokitjet e sezonit turistik 2024 ka nisur në Sarandë e Ksamil. Temperaturat e ngrohta dhe moti i kthjellët kanë bërë që qytetarë të shumë, por edhe vizitorë të huaj të drejtohen qyteteve bregdetare pas një muaji me kohë të paqëndrueshme. Pjesa më e madhe kanë zgjedhur të shfrytëzojnë rrezet e diellit, e ku më mirë se në plazh. Ksamili mbetet një nga destinacionet e preferuar për të vizituar këtë fillim prilli edhe nga turistët e huaj. Ksamili këtë fillim prilli duket se është pushtuar nga turistët që preferojnë plazhet e tij. Plazhi pas syrave në Sarand ka ujin më të kaltër në botë. Kjo sipas një studimi që Si Villas ka bërë me anë të imazheve satelitore, ku e ka renditur Shqipërinë dhe pikërisht plazhin ku ne ndodhemi tani, ndër më të bukurit të natyrës blu. Plazhi pas syrave në Sarandë, vetëm 15 minuta larg, është një ndër plazhet me ujin më të kaltër në botë. Kështu shkruan artikullin e saj media amerikane Online Thrillist, sipas të dhënave të bazuara në ato të performancës CV Villas, nga studimi që i ka bërë pamjeve të 200 vendodhjeve të plazheve nga Google Maps. Në fund të këtij ditari informativ lajmesh do të keni mundësi të ndiqni një material më të zgjeruar për sa i përket përgatitjeve që Bashkia Sarandë po bën në qytetin e Ksamilit, ndërkohë që ne do të ecim me të tjera materiale. Rritja e temperaturave ndërkohë ka shtuar numrin e vizitorëve shqiptar dhe të huaj në qytetin bregdetar të Sarandës. Shumë vizitorë zgjedhin shëtitje në plazh, ndërsa më të guximshmit kanë preferuar të lahen në ujin e ftohtë të detit jonë, duke shënuar edhe kështu nisjen e sezonit të plazhit.
Saranda duket se ka filluar plazhin që në muajin prill. Rritja e temperaturave ka shtuar numrin e vizitorve të huaj dhe shqiptar në bregdetin Jonian. Shumë vizitor zgjedhin shëtitjet në plazh, ndërsa më të guximshmit kanë preferuar të lajnë në ujin e ftohtë të detit jon, duke shënuar kështu edhe nisjen e sezonit të plazhit. Saranda është një qytet shumë i bukur për të kaluar fundjavën dhe ju ftoj të gjithë turistëve të vinë në Sarandë ta shijojnë. Da kemi dalë në Tiro, si pas lagjive qytetit tjeri. Bim pun t'ja, bim kur kemi ka, si pas Tirove që bëjë. Me kamerën ton, ishim sot në plazhin Rinia, i cili pritet të jetë edhe këtë verë më i frekuentuari. Po ditë javë sujtë të vrota, ka shumë djelin zetë, kam dalë dhe vajzën, vajzën apënua në zetë, po shion detin. Kjo fundjavë ka sjell pranë detit jon dhe në plazhet publike brenda qytetit të Sarandës edhe më shumë frekuentues të tyre të moshave të ndryshme, vendas apo të ardhur enkas në Sarandë për të shijuar bukuritë e atraksionet e kësaj pranvere 2024. Sezoni turistik i këtij viti do të ketë edhe infrastrukturën rrugore më bashkohore në rrugët që të çojnë drejt destinacioneve turistike. Autoriteti rrugor rajonal në Gjirokastër prej disa ditësh ka nisur projektin e rehabilitimit të disa akseve rrugore, por edhe vendosjen e sinjalistikës në ato zona që për shkak të aksidenteve janë dëmtuar. Autoriteti rrugor i rajonit jugor në Gjirokastër në kuadër të sezonit të ri turistik ka nisur ndërhyrjet për rehabilitimin e disa segmenteve rrugore nacionale dhe jo vetëm, që kanë pasur problematika dhe të çojnë drejt zonave turistike të vendit. Aristotel Noni, inxhinier pranë kësaj drejtorie, pohon se puna për të përballuar sezonin është shtrirë në disa drejtime, si përmirësimi i sinjalistikës, asfaltimi e të tjerë. Riparimi i akseve rrugore që të çojnë në destinacione turistike, që konsiston kryesisht në riparimin e shtresave asfaltike. Segmentet rrugor Krane Syri Kaltër me gjatësi 10.6 km. Punime në drejtim të përmirësimit të sigurisë rrugore dhe riparimit të sinjalistikës, vertikale dhe horizontale. Si pas telit, një problem shqetësues është ai ndriçimit rrugor dhe menaxhimi i mbetjeve ndërtimore, ndërsa po punohet edhe në këtë drejtim. Parashikohen edhe punime për ndriçimin e disa pikave të rrezikshme të akseve rrugore që të çojnë në destinacione turistike, siç mund të përmendim rrotullimi i Shijanit, kështu edhe menaxhimi i mbetjeve ndërtimore, mbetjeve plastike që hidhen në anë të rrugës në afërsi të destinacioneve turistike. Gjatë sezonit të verës do të pezullohen të gjitha punimet që janë në afërsi të zonave turistike. Ndrojmë natyrën e informacioneve tona, Bashkia e Finiqit përballet me vështirësi financiare për të hartuar projekte zhvillimi apo për të paguar pjesën analoge të projekteve ndërkufitare të Bashkimit Evropian. Megjithatë, qeveria shqiptare prit të aprovojë fonde edhe për investime të tjera pas aprovimit të fondit për rikonstruksionin e disa godinave arsimore. Gjatë mbledhjes së fundit të Këshillit të Bashkisë Finiq, drejtoresha e financës pranë kësaj njësie vendore, zonja Elefteria Mekshi, në referimin e saj lidhur me buxhetin faktik të vitit 2023, bëri të titur situatën e investimeve, që do të kryen nga qeveria shqiptare, si dhe ato që janë në pritje. Ajo bëri të titur se është aprovuar fondi për rikonstruksionin e plotë të shkollës nën vjeçare të Finiqit, kurse rikonstruksioni i rrugës së fshatit historik të Drovjanit ngelet prej disa vitesh i parealizuar. Ndonjë investim shumë të madh nga qeveria si vjet deri tani në këto momente nuk kemi, presim fond për kanalin Thomas Filipeu. Ne kemi 2-3 projekte që kanë mbetur të pa bëra. Është miratuar një shkollë deri tani në Finiq që na ka ardhur miratimin nga lart dhe projektet e tjera si rruga e Drobjanit, stadiumi, mini stadium që është projekt për në Finiq ose gjëra të tjera në përfshatra që duhen projekte për të marrë fonde. Garantimi fondeve për të hartuar projekte, si dhe mundësia e pjesëmarrjes në projekte europiane duke paguar nga fondi bashkisë pjesën analoge, janë proceset ndërlikuara për një bashkisë Finiqi me fonde investimesh vetëm 100 milion lek, ku 22 milion argjojnë për ndryqimin e brendshëm të zonave të banuara. Fundjava në Gjirokastër ka qenë sërish tërheqëse për banorët dhe turistët falë organizimeve të larmishme kulturore që Bashkia e Gjirokastrës ka programuar në kalendarin e eventeve artistike.
Filmi Një Jetë Me Ty, regjizori Terion Kame ka bërë bashk dashamirës të filmit, por edhe vizitor të shumë që zgjodhën të ishin në qytetin e gurt të mbrëmjen e kësaj dështume. Në kineman e qytetit të Gjirokastrës u shfaq mbrëmjen e së shtunës filmi Një Jetë Me Ty i regjisorit Erion Kame. Filmi trajton jetën e një çifti të martuar prej 10 vitesh, problematikat dhe dilemat që e çojnë situatën deri në proces divorci, por në kohën që çifti kalojnë larg njëri tjetrit, marrin një vendim të ri për fatin e tyre dhe të fëmijëve. Nëpërmjet këtij filmi, publiku arriti të marrë një mesazh domethënës. Ky është një mesazh shumë domethënës për çiftet e reja. Që arrijnë në një krizë edhe gjejnë pastaj gjuhën e përbashkët për të vazhduar rrugtimin e tyre kur vinë dhe dy ëngjë në jetë që kurorëzohen me bashkëjetesën bashkë me fëmijët e tyre. Me rikonstruksionin e fundit të kinemas së qytetit, publiku do ketë mundësi të ndjekë një sër filmash. Ardarsit dhe spektatorët i rrugasit me zi e presin këtë investim dhe pjesëmarrja në çdo film, në çdo premier është e jashtëzakonshme që nuk e prisja nga spektatorët Gjirokastrës të kishte kaj pjesëmarrje të madhe. Vazhdojmë me filmat për fëmijë javën tjetër, vazhdojmë gjithë muajin të kemi premiera të reja, bile për surprizë të qytetarëve Gjirokastrës kemi një film të ri i cili do të shfaqet në të gjitha kinemat e Shqipërisë në të njëjtën kohë. Këtë kemi në fund të muajit, nuk ja u them datën, ja uroj surprizë. Ky film vjen në kuadër të projektit Kinemaja në rajon. Me 12 prill, Një Jetë Me Ty do të shfaqet edhe në kineman e qytetit të Përmetit. Piktorët Gjirokastrit dhe Dropullit gjatë viteve të fundit me panelin e tyre kanë arritur të deportojnë, jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe jashtë saj. Nga studitë e tyre të punës ata hedhin frymëzime panelatash dhe krijojnë vepra të cilat herëtavon e gjejnë rrugën për tek publiku. Në tregimet e tyre, piktorët Pollum Puci, Edi Kojani dhe minoritari Nikola Milo rrëfejnë bukuritë e ngjyrave që ende vazhdojnë t'i hedhin në telajo. Pasioni për artin figurativ dhe të bukurën ka bërë bashk piktor Gjirokastrit, Dropullit e jo vetëm, për të shfaqur krijimtaritë e tyre ndër vite. Emrat të spikatur të artit pamor si Pollumb Puci dhe Edi Kojani kanë treguar se si pasionin e tyre për artin kanë dekada që e kanë kthyer në profesion, ku për ta të pikturosh është të jetosh. Krijimtaria ime ka një aktivitet shumë të gjatë, hapërsisht 50 vjeçare. Dhe jam ka marrë shumë në pjesë për ekspozita, kam bapur shumë ekspozita personale në Shqipëri dhe jashtë shtetit. Atëherë këtu, por kjo është kënaqësia e madhe që hap me kolegët këtu, në një këtë sallë kaq të bukur dhe ne me këta në një popull kaq ardhshëm siç është Gjirokastra. Unë kam që kur kam mbaruar shkollën në 85-ën që nuk kam rreshtur së pikturuari, kam bërë disa ekspozita personale, këtu në Gjirokastër kam bërë 3 të tilla, dhe pjesëmarrës në shumë ekspozita kolektive, në qoftë në Vlorë ku jetoj, po dhe në mbarë Shqipërinë. Ndërkaq edhe Derviciani kanë nxjerrë shumë piktorë të mirëfillt, e një ndër ta është edhe Nikola Milo, i cili talentin e tij në pikturë e ka zbuluar që në fëmijëri, e që prej asaj kohe nuk ka rreshtur paneli i tij mbi telajo. Prej sa vitesh keni, do të thënë që merreni me pikturë? Faleminderit, nuk mbaroj vitet, aq sa jam. Do më që nga fushënjëria ka filluar pikturën. Çfarë do të thotë për ju piktura? Jeta ime, profesion i lindur, piktura për mua. Atë që mbajmë në fushënjëri që në fushënjërën që kishim atërë, mund të kemë qenë 3-4-5 vjetë, nuk e di, vizatimi më të bukur e kam bërë unë, jam daluar mes 30 fëmijë të vegjil në Dervicianë. Këta artisti janë shpresë dhe frymëzim për të rinjt në ditët e sotme, ku përmes artit të bukur të pikturës pasqyrojnë jetën. Një vatër zjarri në rrugën bishëtitore në Sarandës ka rrafshuar plotësisht një godinë dykaçe që rezulton në listën e pronave të bashkisë Sarandë. Nga burime bashkiake është bërë ditur se deri vite më parë, kjo godin ka shërbyer si lokal shërbimi në Ish Balulishte Butrinti. Efektivët zjarfikse të Sarandës patën edhe mbështetje në një automjeti me 4 efektiv të zjarfikses Himar. Së bashku ndërhyjnë për lokalizimin e flakëve të zjarrit, por godina dykaçe, e cila ishte pabanuar, u dogje tëra për shkak të konstruksionit të jetë amortizuar dhe të pa investuar në dekada. Kjo godin, dekada më parë, ka shërbyer edhe si konsulata italiane në Sarandë. Bëhet me dije se pema e rallë, piperi të kuq që mbjell nga Naim Frashri në oborin e kësaj ndërtese i ka shpëtuar djegjes.
Gërshëra që trashëgohet ndër breza, kjo është historia e familjes Dudumi në Gjirokastër që do të sjellim sot në rubrikën Personazh, ku protagonist janë Maxi dhe Gabriel Dudumi. Babe Bir rëfejnë pasionin dhe artmërin e këtij profesioni. Një tjetër zanat që vazhdon të ruhet në Gjirokastër është ai i berberit. Kjo është një traditë që familja Dudumi po e trashëgon brez pas brezi. 52 vjeçari Maxi Dudumi ka nisur ta mësoj si pasion nga babai dhe xhaxhai i tij që në mosh fare të vogël. Ai tregon se nga viti në vit ndërkaq ky zanat ka ndryshuar sipas stileve të kohës. Për të mësuar e kam mësuar në mosh të vogël edhe nga familja. Kam pasur babain kështu amator, jo profesionist. Babai që the vëllezërit e tij xhaxhallarët e mi, dhe nga ata unë mësova nga xhaxhai më i vogël. E mësova. Kisha qesh luaja me gërshëra dhe me këto. Edhe që atëre, po nuk e kam vazhduar si profesion që atëre deri tani. Tani, para 5 vjetësh, bashkë me djalin, me që djali zgjodhi këtë fush, edhe unë futa bashkë me të. A i tregon se nuk ka vazhduar dot një shkollë për këtë zanat, por ka qenë i rregullt në seminaret që janë zhvilluar për t'u aftësuar sipas kërkesave të reja të kohës, pasi nga viti në vit ato ndryshojnë. Që kam mësuar gjatë jetës, edhe i kam përmirësuar, kam bërë seminare pastaj, i kam djekur të seminare. Më zhdo mundësia nga që dhe nusia është parukere, edhe kemi shkuar të dy bashkë dhe në këto të gjitha seminaret e parukeris. Dudumi thot se është ndër zanatet më të veçantë për ata që kanë pasion për ta mësuar. Zanati i bukur është për ata që e kanë qef, që e dëshirojnë të zanat. Kështu e mendoj. Kush e ka pasion, është i bukur. Ai që nuk e ka pasion, pastaj nuk e afron fare. I vështirë nuk është. Thjesht do përkushtim. Po ti përkushtohesh, ti futesh 6 muaj besh. Ka ndryshim nga viti në vit, nga vitet e atërshme që e keni ushtruar ju deri tani? Ka goxha ndryshim, se tani qethjet kanë ndryshuar, nuk janë të njëjta qethje që atëre. Atëre i fusi një makinë shpejt e shpejt, ose një gërshër edhe kaq mbaroi punë. Kurse tani djemt kanë filluar kërkojnë shumë modele të reja, edhe ne përshtatemi me këto modele, edhe si i kërkojnë, ashtu ja bëjmë. Zanatin e berberit prej vitesh tashmë ai e ka trashëguar edhe tek djali i tij. Ai u bën thirrje të rinjve të mos largohen nga vendi i tyre, pasi ky është edhe një profesion me të ardhurat të mira. Mendoj që jo të gjithë duhet të ikin jashtë shtetit, e të provojnë mundësitë e reja ndaj, kur mund të ketë shumë mundësi këtu, të bëjnë nga një kurs, të marrin nga një zanat, e kanë fjalla vetëm për berber, po ka shumë zanate, dhe të qëndrojnë. Si ndjehesh që ke trashëguar një zanat tek djali? A do duhet ta trashëgonte edhe ai më vonë? Jam shumë i lumtur dhe jam krenar për djalin, sepse dhe të gjithë ta moshe ti e preferojnë shumë. E për të jam shumë krenar. Do doja ta trashëgon të edhe aji në të ardhme, po është qik herët për të, sepse edhe aji ishte i vogël për vete, po që, pse jo, dëshirë do kem shumë. Kur që në klasë të nëndë, filloj shikon të shumë nga këto qethjet, këto trendet e reja, edhe ashtu e kuptuam, ne i thamë pasaj ti fillo bë një shkollë për të, me që ti s'ke shumë mëndje për mësime, bëj një shkollë të paktën. Edhe kështu nisi. Atëherë filluam më interesuam, edhe ky vetë, e kishte talent, e kishte të, që në 13-14 vjeç, kishte shumë dëshirë, merte gërshëra, qethe ato nipin, kure qethe keqë atë e regullonim ne, edhe kështu. Hop, mësoj e mirë pastaj dhe e arriti. Gabrieli ka nisur që në moshtë vogël me pasion ta mësoj dhe shprehet se është krenar që po trashëgon zanatin e tatit. Përveç se është një trashëgimi që babai e ka të trashëguar nga xhaxhallarët e tij edhe prindrit e tij, atëherë dhe për mua ka qenë një pasion, lindi si një pasion, por dhe trashëgimia. Bën rreth 6 ose 7 vjet. E kam nisur që në 2018 të ta punoj. Por që pasioni ka lindur që herët që kur isha i vogël. Kam qetur, unë kam foto që kam qetur dhe që i vogël, në thënë diku të 4 apo 13 vjeç. Sepse edhe prindrit këtë pun kanë ushtruar. Mua historikisht, personalisht, më ka qetur babaj, që të vogël deri më tani që jam 22 vjeç. Dhe kujtimet janë
të shumta. Është interesante të merresh me kurimin e meshkujve, thot Gabrieli, edhe pse si zanat ka vështirësitë e veta. Është një profesion vërtet shumë i bukur. Bukuria e këtij zanati është sepse ne merremi me kurimin e njerëzve, e çunave, e meshkujve. Dhe është një zanat që të mban aktiv gjithmonë. Unë biles doja sugjeroja kujdo që është në moshën time apo më i vogël apo dhe më i madh, që pse të largohen të gjithë jashtë, po të vinë të bëjnë një kurs të tillë. Ka vështirësitë e saj, nuk mund të thuash është i lehtë, nuk mund ta nisësh direkt nga zero atë bëhesh më i miri, por nuk është as e vështirë. Ti duhet të jesh gjithmonë aktiv, të jesh gjithmonë në qef, si të thuash, sepse njerëzit të duan gjithmonë këtu, të jesh gjithmonë aktiv. Ka modele që janë të vështira? Ka modele që janë të vështira, por duke bërë gjithmonë, duke qenë i rregullt me seminaret, atëherë ti je gjithmonë aktiv. Dhe kjo është një punë e cila gjithmonë ecën, nuk qëndron asnjë në vend. Dhe duhet të ndjekësh gjithmonë kohën, ritmin e kohës. Dhe un kam vërtet shumë miq dhe shok, të cilët ndjekim së bashku, bëjmë seminare dhe kurse. Në qoftë se ti përkushtohesh kësaj pune me mish dhe me shpirt, kjo është një punë e cila të jep të ardhurat të mira për ty, të mjaftojnë dhe për familjen. Mendoj se gjithmonë do ta vazhdoj. Çdo kush ka provat e veta dhe vështirësitë e veta, por gjithmonë duhet të jesh mos dorëzohesh edhe të ecësh përpara. Vitet e fundit zanati berberit është kthyer në një trend për moshën e re, ndaj dhe shumë të rinj janë përkushtuar këtij zanati, duke e parë edhe si pasion, por edhe si një profesion. Dhe me këtë material kemi ardhur në fund për këtë ditar informativ lajmesh, por unë ju rikujtoj se më njëherë pas siglës mbyllse do të keni mundësi të ndiqni materialin e plot që kemi realizuar në Ksamil, i cili vitet e fundit është quajtur Maldivet e Europës, por pret turist nga gjithë bota. Tani bashkë shikim këndshëm të programet tona në mirëpafshim.